Kandidati e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka bashkëbiseduar me të rinjtë dhe maturantë të tjerë të Sukthit, me të cilët foli mbi programin për rinin. Duma tha se të rinjtë do të kenë klubet e tyre të aktiviteteve, ndërsa më të talentuarit e Durrësit do të kenë bursë nga bashkia. Do hapim klube për të rinjtë, për talentet, për ata që duan të konkurrojnë, për ato që duan të marrin bursë. Ata që duan të marrin një bursë sepse studiojnë mirë. Ne do të hapim fondin e ekselencës në bashki dhe bursat do të fillojnë nga bursat jashtë Shqipërisë, të bursat brenda vendit dhe të bursat për ato formime dhe ato trajnime që do na duhen për vendet e punës këtu. Në këtë takim të rinjtë dhe maturantët e Sukthit mbështetën programin dhe kërkuan që ai të vinë jetë sa më shpejt, që edhe ata të kenë shanset më të mira për edukim.